Si kanë emrat ato? Një mërrica, një kuqit, një bërdhishk. Një bërdhishk. Ka që larisk. Lariska. Larisk. Po kanë e kuptim për shembull që i ke vendosur këto emrat, kanë një arsye? Po ka i kuptim, ku i bërtet në emri të e kthehen. Këtu Hajde, në shki. Është mbi këtë itali. Marrin vesh, marrin vesh ku. Maj, Si është jeta këtu në je Lubinë? bëjmë çka, punë shumë. Ka punë. Me çfarë punë merresh? Punë bujqësi ka, blektori kemi. Nuk qajeni që s'ka punë, domethënë. Kjo Po, kjo po, është. po, ajo- Punë keni, a keni Po. takat, a keni fuqi. Kem 14 vjeç. Që 14 vjeç. Po. Si e mërzit? Po e mërzit për çfarë të bëjmë? Ke provuar me bënë gjë tjetër për shembull me shkuar Po jashtë? që bari ti kesh jashtë? kam qenë në Greqi kemi Ke qenë. qenë në Greqi, po atje çfarë ke bërë? Atje bari çoban delësh. Po çoban edhe atje, ë? Atje çoban. Po ku është më mirë është mrena apo jashtë? Po bëjnë më mirë se vetë në shtëpi. Mirë. Ti Më ke mirë, më më falë, mirë është me punu këtu domethënë, ë? Po. Në Shqipëri, domethënë Po, se sa po, në po, në po, në Greqi. normal.